më kishin thënë që femrat kur janë 70 bëhen edhe më të bukura, po nuk e kisha besuar derisa pasha Mina Shenën. Faleminderit. Po si jemi? Mirë. Në çfarë muaj? Se fillimisht tash muajin e 7. Të 7-tin. Për sa të duhet futesh në 8-tin? Duhen edhe një dy javë. Okej. Okay. Domethënë nuk është se rrezikojmë ndjenjë në pop culture, se i thash çunave të jenë të përgatitur, kanë parë kështu YouTube, si duhet të reagosh në raste të tilla. Amina, ti ke zbuluar gjinin e bebit? Po, është djalë. Është çun, ke menduar për emrin? Jo, emrin akoma s'e kam gjetur, të drejtë. Jam shumë dilem për këtë gjë. Po, ke menduar një emër kështu, jeni të orientuar tek emrat shqiptare apo emrat huaj më shumë? Nuk e di. Domethënë se kemi zgjedhur disa, kemi shënuar edhe shohim këtë që do vendosim në fund. Okej, okay, kush ka më shumë z te lidhja juaj, ti apo Lazy për të zgjedhur emrin? Jo, të dy isoj, nuk është se do bim kompromis. Unë kur mendoj Lazy, thash unë ky palesa për tac duhet të jetë, edhe s'po ndihmon fare Aminën. Jo, jo, po më ndihmon. Po të ndihmon. Pavarësisht se emri sugjeron të kundërt. Po. Amina, unë kam lexuar që ti gjithashtu ke bërë sete fotosh gjatë kohës që ishe shtatzën. Po, kam bërë disa. Ke bërë shumica kanë qenë me fustane nusesh. Edhe nuk është se është dukur apo është dashur, patjetër që ti je shumë dobët. Okej. Okay. Se në fakt ti nuk të duket barku fare për 7 muajshe, dhe më thënë, unë prisja, thash Amina, do zërë gjithë këtë studion tonë, gjithë të ullësën, por nuk do edhe në peshë nuk e marrë thuaj se fare. Jo, vetëm peshën e fëmisë, që okay. Më thëmë ka thëmë doktorë. Sa vjeqë jeni ju, Amina? 24. Vajta 25 vjeç se kam akoma bebin, nuk di, nese, se janë kështu punë personale këto. Amina, do të pëlqente të bëj një set fotosh nudo gjatë kohës së shtatzënisë, se ta mbash gjithmonë mend atë periudhë. Se di, se kam menduar ndonjëherë. Okej. Okay. Do të thënë, ke edhe një muaj kohë për ta bërë. Duhet të nxitosh. Do rikthesh modelingut? Po, do t'i rikthem. Okej. Okay. Sa më shpejt duhet t'i rikthem? Po, çop. Pas lindjes, se edhe fëmija do pak ato kone vetë. Sigurisht. Ndërkohë, do jeshtë një mami që do frekuente klubet e natës? Unë nuk kërë se jam shumë tip që dalë natë për natë. Oke. Okay. Kështu, do je, por jo, ja këto të shpërnuar atë parë. Dume thënë, ideja është tu, që duke qënë se partneri ytë është këngëtar, është reper, i cili bën xhiro në klubeve dhe të jetës së natës. Unë mendoj se Amina duhet të jetë gjatë gjithë kohës aty. Jo ta suportoj, po ta kontrollosh një çik. Jo, nuk jam fare. Nuk jam fare, nuk je xheloze. Jo, jo. Si natyrë. Nga që kemi shumë vite bashkë, ndoshta edhe kemi kaluar të fazën e xhelozisë njëri tjetrit. Sa vite kemi me Lazy? 8 vite. Keni 8 vite. Domethënë praktikisht kur ti ishe 16 vjeç. Po. E kishit të kërkuar këtë fëmijë, e kishit të programuar apo ndodhi krejt rastësisht? Do të thënë, kjo ndodhi, po dhe neve nuk është se kemi qenë kundër ndonjëherë, jemi të dy tipa që i duam shumë fëmijët. Aha. Edhe u lumturuam shumë kur e morëm vesh, do të thënë. Po pra, ka qenë ai aty kur ti ke bërë testin apo e ka marrë me telefon? Do të thënë, testin unë ja kam treguar. Testin ja kam treguar, por duke qenë se vendosa të bënim një te klinika një vizit, edhe aty na thanë që testet ndonjëherë gabojn, edhe okay. Ne ishim në dilemë, do të thonë, një jam apo s'jam. Kur bëm ato analizat që duheshin, na i tha mjeku, ishim të dy. Tani ka është gjë tjetër që ta presë shumë një fëmijë dhe gjë tjetër kur thotë ai mjeku, shikom, e ke të dashur, është atë zënë. Pati një kshuaj, një marje mëndsh? Jo, thjesht u gëzuam shumë të dyje, s'po flisnim me njëri tjetër, një ishim thjesht gjelëm. Okej, okay. Dhe më thënë, ishte i shumë pritur si fëmi dhe le... Sa vjeqës të ishi? Lisi ishte 8. Dhe më thënë, jeni kështu prindër të rinj në mosh. Ju dasma nuk e keni bërë. Jo, jo. Po ti ke provuar ai shumë fustane në sërish, sa kam përshtypjen duhet të kesh një ide shumë qartë të fustanit në sërish. Do një thjesht do vesh. Se ti ke provuar gjithto me kështu me zhuponëra me tylëra. Jan mërzitur duke mendoj që si mbajnë ato nusit e shkreta gjithkohës veshur, e që ne veshim shumë ditë edhe kur bëjmë foto. Kështu tani sikur të veshësh tuta, të veshësh fustane në ustëri. Kur e keni programuar dasmën apo ende nuk ka një datë? Ende. Nuk kemi lënë ndonjë datë, po ditën tjetër ndoshta. Po si imagjinon kështu intime apo kështu të madhe?
E di, se di, se kam menduar një herë kështu, se nuk është se jam nga këto tipet që dua dasmën kështu, që ndërron dasmën. Pra, është shumë e çuditshme se ne femrat kur shumë ato ditën e dasmës, se kemi shumë detaje në kokën tonë. Unë kam, domethënë, fustanin, vendin, gjithçka. Kurse ti që provon që gjithkohës fustanin u sërish, e kështu, okay, do bëj një dasmë, do vesh një fustan. Kjo është Milf Money dhe ju ndoshtë Top Culture dhe jo më kotë në zgjodhë Milf Money, sepse unë kam një Milf to be në studio që është Amina Shena, e cila është atë zonë në muaj në shtatë tani. Ti ishte një ndër ato vajzat cila ke njësë karrierën modeling në moshën 15 vjeçare, shumë vogël. Momentin që ngel shtatë zonë, ishe duke punuar në modeling, pra kishe konkretisht një person me cilin punoi fotograf dhe si reagoi ai? Se morëm vesh si reagoi Lezi, po kur i thash shikoj. Unë tash jam shtatzën, edhe për çka kohë mund të më shfrytëzoni kështu me fustanin ushtërie që ti vesh, po pastaj i ka unë. Do të thon kam në fillim ka thon janë habitur. Do të thon si do ikësh ti moj vajz. Kam shumë kërkesa, domethënë, për të bërë disa sete. Por i kemi lënë që mbas. Mbas shtatzanis. Edhe duhet dobësojmë për 3 muaj. Ah, okay. Duhet, kjo është problem. Duhet dobësosh për 3 muaj. Ti s'ke marr fare njërë në peshë, megjithatë, ç'ç do bësh dieta, do bësh palestër, ç'ç dobësosh për 3 muaj. Se di, atë nuk e di. Ose kam përshtypjen se do dobësosh natyralisht për 3 muaj, do rish gjithmonë pa gjë. Do të thotë kjo. Thonë që ju femrat shtatzën jeni shumë të kanjoze këtë periudhë dhe është e kuptueshme sepse siç e thashë pak më parë, hormonet janë kështu lambada komplet duke kërcyer. Për çfarë zihesh më shumë me Lezin këtë periudhë që je shtatzën? Për çfarë grindeni? S'është se grindemi, se si jemi tipa kështu të grindemi. Okej, okay, jeni të qetë të dy. Jeni të qetë. Si ka mundësi domethënë ai është reper? E po kjo është pjesa që nuk e dini ju. Ok, të ka kushtuar në një këngë Lezi të? Po, më ka kushtuar një këngë që më ka bërë dhuratë për ditëlindjen time. Ka qenë ajo 1 milion. O, sa bukur. Po për bebin që pritet të lindë, së është duke punuar për një këngë, apo ende? Ende, se ka disa projekte të veta tani që do i nxjerri, edhe në base do bëjmë vonë. Do asistoj në lindje, do jetë aty? Brënda nuk e di. Të bira mbasë. Me që rafjale, Lezi, mund të rishë edhe brënda, ti mbash dorën, për shumë se kam parë ca filma këshu, jam të smeruar farë, momentin që rrim bashkulli aty brënda, është ajo firma është atë zinë që i ka fshon dorën dhe shu. Po të ratë. Amina, në do flasim pas pak edhe për projekte të tua në modeling, ti ke punuar edhe për marka shumë të famshme. Konkretisht? Për Tarik Edis, për Fly Ernest, këto janë marka jashtë vendit tonë. Janë jashtë vendit, pa. Të mbaj mend në atë version e Marilyn Monroe-sun. Po. Të përndjek Marilyn Monroe ku do që shkon? Gjithandej. Gjithandej. Fakt e ke edhe imazhin. Po ty të vjen mirë për këtë gjë, të pëlqen apo? Tani jam mësuar, në fillim dukej se pak çuditë. Thoja ku ngjaj, shikoja veten, shikoja atë. Por po mirë, sepse ajo është një ikon mode, gjithakor. Ajo është një ikon bukurie, po kështu në karakter. Keti të përbashkëta Marilyn Monroe? Ja, s'besoj. Fare. Do të thënë ti e gocë që ndryshme nuk e kështu luhati humori. Ja, ja. Thonë edhe një gjë tjetër që ti hedhin poshtë stereotipet, ose nuk e di, ti përforcojmë, mbetet nga Amina në dorë. Thonë që ju pjondet, jeni jo dhe aqë të zgjuara. U si jam bjonde. Ok, ti si naturalit. Se këtë e thoni zakonisht për Marilyn Monroe. Tani nuk e dima, e luan të gjithmonë rolin e asaj vajzës naive dhe në fakt për atë u bëhe famshme. Do thënë, është femra shtatzën më e qetë që kam njohur në të gjithë jetën time dhe besoni që së fundmi kam njohur shumë femra shtatzën, një prej tyre është Elona Duro, cilën ne e përshëndesim nga ekrani, speaker në Top Albania Radio. E cila kushte shtatzën ishte i cmerr i vërtet, mirë se sipte në makinë vet, sigurisht, domethënë dhe kjo është e kuptueshme, por kur hipte në makinën time ishte kështu mos kalo më shumë se vjet në orë, të lutem se ka gropa në rrugë dhe fillonte e bënte si një historike e vërtet në makinën time. Elona, të përshëndes, po shaf fort. Nuk do ti po më tregoje që jep ende makinës? Ti je çmendur? Jo. Okej, okay, mirë. E vë dhe ripin e sigurimit. E vë, normalisht po. Okej, okay, mirë. Ke dhe nga ato makina që s'mund t'ja përmendin emrin se është reklam, po që janë dy vënçë dhe janë të vogla.
nuk e di lazy, këtë vajzë duhet ta kontrollosh, ta mbash pak nën kontroll se nuk e shoh fare mirë. Amina, tani është një moment cilin unë duhet ta flas një çik me ty. Është bërë një bujë shumë e madhe në lidhje me këto modelet e skorta. Pa fund këtë periudhë në rrjetet sociale është diskutuar dhe në portale gjithashtu. Ti ke patur në një propozim konkret se e ke nisur shumë e vogël, 15 vjeç. Jo, s'më ka ndodhur, sigur. Okej, po një rast e gocash që mund t'i ketë ndodhur? Rast e gocash kam dëgjuar kështu, po se sa të vërtetë ajo nuk e di. Okej. Po kohët e fundit çdo kush është bërë modele me pak fjalë. Do të thonë çdo. Edhe e përfshin modelingun dhe këtë gjë, domethënë. Cila duhet t'jen kriteret e një vajze modele? Që të bëjmë një çik një diferencë atyre që ne mendojmë se janë modele, por nuk që kanë modele. Se ka dalë një histori kështu mbrapa historisë, ne shohim ato foto të bukura, ato gjëra, por nuk e dim që fshihet një histori e tërë pas atyre. Po, varet me kë bashkëpunon, domethënë, janë vështitjet e fotove, nëse ti shkon bën me një fotograf foto për shef, dhe thua që janë modele. Okej. Okay. Ajo është modele, domethënë. Duhet pastaj varet edhe fotot, se për shembull ne bëjmë reklama për X firma apo që gjithë e njohin. Ndërsa këto i bëjmë për thjesht për qef edhe thonë që janë modele. Dhe bëjmë pjesë të bukur të tyre. Në fakt një modele që quhet modele sepse është një profesion fund fundi duhet paguhet. Po, si modele. Ajo që unë jam kurioze në raport me pagesat që janë në Shqipëri, mund një modele të bëjë një jetë luksi si ato që ne shohim zakonisht në Instagram? Jo. Me pagesat që bëjnë këtu, jo. Domethënë bën një jetë deri domethënë do punë, se për shembull unë kam kohë dhe kam arritur që paguhem mirë, domethënë. Por që marrësh një gocë që tani ta ketë filluar modelingun e kështu, thashë se mund të ketë një pagesë wow që jetë super luksoze jetë asaj. Do të thënë që këtu ne mund të bëjmë një diferencë shumë të thjeshtë. Njerëz, kur shihni në Instagram shumë goca që janë modele dhe kanë jetë super luksoze, dhe nuk është se vinë nga një familje shumë e pasur, dihet që kanë në krah një mashkull ose shumë të pasur ose bëjnë gjëra të tjera që janë diskutuar shumë nëpër media këto kohë të fundit. Fakt Elena Alika ishte e fundit që dha një deklaratë në Wake Up lidhur pikërisht me modelet e skorta. Unë jam kurioze të di kush rekruton më shumë, janë meshkujt ata që kontaktojnë apo femra? Dhënë si rekrutohet një vajzë në modeling? Po varet, për shumë, unë kam disa lidhje me fotografët. Ti ke nisur me ndritin? Me ndritin, po me ndritin. Okay. Ja, për shumë, mua shpesherë më kontakt, më marrin në përmjet e ndritit, nuk është se më marrin vetëm direkt më shkruajn mua apo. Apo dhe kjo është shumë interesante. Do të thënë në momentin që kërkon një bashkëpunim me modelin në fjalë, është normale që të shkruajnë ty direkt apo duhet të ketë një person që merret me këtë gjë dhe të thotë ty që është ndërmjetës? Duhet të ketë menaxher, po duke qenë se këtu tek ne kjo gjë nuk funksionon. Edhe gjejnë lidhje nëpërmjet fotografit shumica. Okej, okay, është domethënë fotografi ai që bën lidhje në shkurtër mes modeles edhe klientit zakonisht. Si janë pagesat konkrete në Shqipëri? Për shembull që të thuash paguhesh mirë në Shqipëri, sa mund paguhesh për një set apo për sfilata? Për sfilata janë më pak. Për set po ka çmim të ndryshme tani po të them. Su mbaj mend ato 50.000 lekëshin e famshëm, 50.000 lekë vjetra para shumë kohësh. Ekziston akoma ai? Kam gjuar që po, ekziston. Seriozisht ekziston, do të thëmë për një sfilat 50.000 lekë të vjetra? Po, ekziston, po varet ku shkon për aq, do të thëmë. Aha, okej. Okay. Do me thëmë edhe këtu dhe njëherë, ju me ndoni se me 50.000 lekë të vjetra një sfilat mund të bësh një jetë luksoze. Po këthem të Amina. Nërko setet më the janë ato që paguen më shumë. Po. Setet gjithmonë për brendet e huaja kam përshtypjen, apo... Ato normalisht që kam pagesa më të mira. Se janë njësoj si që marrë një modele të vëndit vetë, njësoj në marrë dhe ne, nuk është se bëjnë dalime në këtë gjë, kurse këtu tek ne... Okej, okay. Ajo që jam prapë kurioze është pse një firmë, një brendi huaj, duhet zjedh një vajzë shqiptare për modele, në sensin që qëfar është ty në atë që zjedh një vajzë shqiptare? Këtë nuk e di, por... Edhe ne, pse ta kemi? Jo, jo. Jo, se po mendoja për shumë rastin konkret turket, për shumë janë shumë të bukura. Fakti që ai merr një vajzë shqiptare që ka shpenzime të më të mëdha, shëndrime dhe... Turket janë bukura, po janë brune. Bjonde nuk kanë. Okej, duan këtë lloj. Si duken të huajve bukuria e vajzës shqiptare? Ça si komentojnë zakonisht? Ça pikasen si të veçantë i vajzës shqiptare, bukuri? Po thjesht duan të jetë të rigjëse që
fotoja ti të bien sy shumë. Vetë parë që cilët temi diçka ndryshe nga bukuria e vendit cilët ti përket. E di çfarë do të gjejmë tani Miamina. Do të gjejmë atë partnerin tënd. Do të gjejmë Lazyn. Po se çka një fiksim këy me balerinat. Një balerin ti Miamina ke studiu balet në herë? Kam pas qenë kurs, kam qenë edhe velit. E po ndoshta prandaj e ka këtë fiksim me balerinat prej teje. Sa po më mësuan nga regjia, ekspertët babalar që janë nga ana tjetër, që bebi duhet mbahet këtu? Do më thënë këtu, të kjo zonë, Amina? Po, po varet si, që pozicioni e mbahet. Mbahet kur është këshu? Po, apo kur është... Mbahet këshu. Mbahet... Sa e brava kokën, Rafika. Edhe kur është djallë këtu mbahet, do më thënë. Po nuk e vret këshu. Ta pampers. Okay, duhet të bëj një kurs unë për këtë punë se nuk jam fare. Amina, ka dalë një mod kështu e këtyre personazheve publik që kur janë kështu shtatzën me fëmijën e parë mendojnë për dytin dhe i bëjnë kështu njëri pas tjetrit. E ke menduar ti? Tani për tani duhet ja kushtoj vëmendje vetëm këtij. Okay, ndoshta më vonë. Ndoshta më vonë. Sa fëmijë do të bësh ti për shembull? Se ti, dy ndoshta. Si se di më? Unë kam në kokë tre do bëjnë, po ndërkohë s'dia të mbaj një kukull. Amina, ne tani sigurisht që të ftuam pop culture edhe duam shumë të kuptojmë nëse ti je gati për të qenë nën, sepse kujtojmë që edhe mosha është e re, 24 vjeç, do kesh kohën tënde për të krijuar eksperiencën padyshim, po është një gjë e cila duhet patjetër që ta kesh. Se që në fillim do të duhet? Ti vësh pampersin bebit. Okay. Panolinën, si thuhet, se asë këto nuk e di. Duhet një bebë dhe duhet... Duhet më thënë... Duhet një bebë dhe duhet një panolinë. Këtë bebin që e shifni pak me kokën e kuqe, ne e kemi bërë kastile, sepse... sa po ka lindur, edhe është akoma kështu pak i kuqë. Kështu që Amina, këto janë të tuat. Unë do ta... Ku të duash ti mund ta bësh, sepse kamerat organizohen. Ndërkohë që unë do jap verdiktin tim. Dhe do na shpjegosh hap pas pa hapi. Merret bebi. Okej. Merret bebi shtrihet, do të thotë. Merret bebi shtrihet. Okej. Zakonisht bëhet në një tavolinë pak të lartë apo jo? Okej. Nuk e kemi, zërin se keni tavolinë të lartë. Merret bebi shtrihet. Marrim pantersi. E marrim, po. E hapim. E hapim ashtu. I shohim gjithet nëse ka, nëse si ka. Nëse, okej. Nëse si ka i vëmë kështu ti na triban komplet e lidh fëmijën. Jo, jo. Mbajnë këmbët kështu. Këmbët mbajnë të dyja kështu lartë, që ja këtë se dia unë. Këmbët mbajnë lartë të dyja. Vendosim pampers. Pa. Pasa ja hapë këmbët tja ashtu, po nuk e vreti ashtu? Ja. Ja, oke. Mirë, shumë mirë. Ka që ishte mi Amina? Ka që është ka që. Po pëse më duke ja i shkenc mua, kërë shqip janë televizor. Tani, këtë proces që ti bërë shumim, si një mami që ka vite eksperiencë, di ta bëj lezi këtë? Jo, po i them që do të jam soshë. E keni ndarë se kush do zgjohet natën? Jo, akoma. Po lërë atë, më dëgjo mua. Lërë atë të zgjohet e rëpasere, se këta babalarë të jam suar kesh, zgjohet gjithmonë mami. Gjatë natës. Po, unë do e mbajnë dhëmë që këshu të dy do të orë. Amina, do kishe qefti që quni të bëhej reper, kishte jetën e babit, për shëmbull? Sa e që në gjithë muzikë, lëviz shumë. Mendoj që në gjanë ati nga ke pjesa muzikës. Si është të jetosh me një këngëtar, se ka ritme komplet të tjera nga njërzit të thjeshtë? Njësoj, nuk mendoj që se aji njëtën e përdiqme është njëjti, nuk është se... është i dashur ytë, nuk është këngëtari i famshëm. Po jo, e kam fjallën më te për referuar momentit që a i ri për net të gjatë a jashtë. Ti e përjeton këtë pjesën kur ri për shumë jashtë për jetë natë? Jo, jemi mësuar të bëthëm e njëri tjetë, se ka ko që unë në uzdoj që bëj sete. Do e marrësh bebi me vete në sete? Dhe bebë, kur tjetë 2-3 vjeqë? Po, kam qef të marrë. Do të marrësh e të mërshme. Do më thënë, a i fëmi, a i djallë, do më thëtë me gocat bukra, që në moshtë të vogël, nuk e di që farë mund të ndodhë. Amina, shumë falim derit që ishe me nësot të pop culture.
je shumë e mirë, je shumë bukuroshe dhe vazhdo të qëndrosh kështu kaq e qetë në shtazanin tënd. Do të them duket sikur bën yoga atë gjë. Jo, bën yoga, imagjino të bënte dhe yoga kjo vajzë. Merri shembull grashta zëna nga qetësia Mina Shenës, që tani do të zbresë dhe do të marr makinën për të kthyer vetë në shtëpi. Faleminderit që ndoqët Pop Culture. Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube për të marrë të gjitha videot e Pop Culture në telefonin tuaj. Ose këtu për të ndjekur videot më të klikuara.